On this day. 1884 lindi Eduard Daladier, kryeministri i 72 i Francës, udhëhoqi vendin edhe në fillim të luftës së dytë botërore. 1886 lindi alpinisti George Mallory, ishte një ndër 3 britanikët e parë që hipën në majën e malit Everest në 1920. 1901 lindi Anastasia Nikolaevna, vajza e vogël e carit të Rusisë Nikolas II. 1942 sot është dhe ditëlindja e Paul McCartney, bashkëthemeluesi i Beatles, lindi në Liverpool. Më 18 qershor të vitit 1948 u lind këngëtarja e muzikës popullore Fatime Sokoli, artiste e merituar. 1952 ka lindur dhe Isabella Rossellini, vajza e aktores suedeze Ingrid Bergman dhe regjisorit italian Roberto Rossellini. 1976 Blake Shelton, këngëtari amerikan i hitit Doing What She Likes, ka ditën e lindjes. 1986 lindi Richard Madden, aktori skocez i Game of Thrones, Cinderella e të tjerë. On this